Me verifiku që ata njerëz, ka i kanë marrë ato diploma. Kush janë këta? Ato diploma? Po flet për hoxhallarët. Po, pa hoxhallarët janë të bë mas shumë të kaozin kombëtar. Hoxha s'po të le me qitë pishën, me festu ditëlindjen, s'pe le ato, s'pe le këto. Hoxha për shembull po thotë ki drejt mu martu me krejt. Farefisin, kjo s'o normale. Na me prish gjakin tonë as, as kusojnë me prish. Rregullat për shembull të tona për shembull janë 7 palë kodra, 7 palë fusha, du të me kalu për me u martu me dikan. Do thotë, ti nuk ban mu martu me gjaktonin. Këta po thonë, lirë është marto, me teze, me halle, me ka tona të zeza. Këto janë të padurushme, rritë. Të padurushme. Sot shka po sheh, shka po ndëgjon, është e pabesueshme shka të Gjithë këtë po e bojnë në ndikimin e financave që atyne po, mund të vinë thu nga Po, normal. Sllavet dhe nga Normal, për shembull, ku po për shembull një imam për shembull me shëtit me Lamborghini 350 mijë euro, ka i mora të barë më zoti. Apo të në të humanizmit për shembull bëjnë skandale këta. Këto informacionet i di qeveria, i di fort mirë. Qeveria do të marrë masa. Nuk do të heshtu qeveria, nuk, nuk ban me hesht qeveria, sepse as këtu as në Shqipëri. Sepse neve është në e hup edhe drejtën për shembull, drejtën për me vazhdu bashkëpunimin me demokracinë evropiane amerikane.